Kur kom shku në Vushtrri n'dimër, u ardhë edhe Miloti prej shkollës Kurdha. Në atë kohë edhe ja kena fillu me 10 janar, nëse s'ka bëj stërvitjet, ka qenë ftohtë, u shtri shumë një sallë, edhe pesha, u kanë i vogël me trup, kush është kjo, edhe po më kallëzojnë, qështu edhe shumë talent, shumë, shumë, shumë. S'kisha pa najherë një njeri me shumë talent. Edhe Ismet Munishi ka qenë drejtor, edhe po i thom ku e gjete këto, po më thotë qështu, kështu. Edhe vinë lojt e para, do lojë miqësore, pa të më shku në pregaditje nëse s'ka bëj në Durrës. Sa herë ke më i miri, çdo herë bëj ke diçka. Edhe unë e kum përkrah shumë, shumë, shumë. Deri një ku kur lysha me sfushor, Ismeti më ndrojke venit e kjo dhe ashtu pja gjun topin më shumë, po të qes knej. Po e kam meritu me përkrah. E kam po krejt, e kam desht krejt, e kam përkrah krejt, edhe ka pos talent, ka pos besim, ka pos guxim, krejt i ka pos.